U ka thënë, ka deklaruar, po e citoj pak a shumë kështu se nuk e di sakt si ka qenë gjitha, por në qoftë se një vajzë kalon më shumë se 150 veta, atëherë dhe nuk ka gjetë të duhurin, kështu ka qenë diçka deklarata. Por nuk vlen. Nuk vlen, po. Këtë do ta pyesim vetë Robertin, të cilën ne e kemi në një lidhje drejt për drejt me Skype, por fillimisht ta përshëndesim atë. Përshëndetje Robert. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që u bëre pjesë e jona. Mirëmëngjes. Si ke punë në mëngjeset? Mirëmëngjes. Mirë, jam në studio. Je në studio. Kjo studio e bukur që është bërë tashmë backgroundi shumë emisioneve, apo jo Robert? Po, sepse po punoj për një projekt edhe jam pothuajse këtu është vendi që un kaloj pjesën më të madhe të kohës, fakt edhe më cilësore, sepse jam brenda kreativitetit, brenda gjëra që mua më shqetësojnë më shumë. Patjetër, dhe je pjesë asaj botës tënde. Si po shkojnë punët fillimisht? Mirë, faleminderit shumë, shumë mirë. Mirë, Robert, si që tham, është bërë e bujshme gjithë lajmi që në Amerikë me datë 24 qëshorë është marrë edhe vendimi që të ndalohet aborti, më pas është bërë e bujshme shumë edhe ajo deklarata që sa po ke dhenë. Si t'ja sqarojmë gjithë tyre që janë kurios për me ditë më qartë? Unë besoj që është një deklarat e shkëputur nga konteksti, është në fakt keq kuptuar, si çdo gjë e keq kuptojnë shqiptarët, ose duan të kuptojnë gjërat si duan ata vetë. Është thjesht ajo duhet të marrë brenda kontekstit vetë dhe gjërat që u than në rrjedhën e bisedës. Fjala për abortin ishte që unë nuk jam dakord që aborti të jetë zgjidhje luksi, sepse nuk është luks. Aborti është një gjë dhimbshme, është një gjë cilën nuk do t'ja sugjeroja ose mbi të gjitha nuk do t'ja uroja asnjërs nga femra. Unë pa ta thënë që jam pro abortit, jam pro si zgjidhje jete, si zgjidhje për të dhënë mundësi një jete. Mirpo janë të implikuara shumë jetë. Është një fetus që është një për mua fëmijë, është një njeri, është vetë gruaja ose vajza dhe është edhe burri, cilin askush nuk flet. Edhe çuditërisht i vjen çudi kur i themun që edhe burri ka drejtat e veta. Sepse është 50% e biznesit aty. Është kreatori, është ai që mbjell farën e pemës që do të vi më vonë. Pra është shumë i rëndësishëm, siç është e rëndësishme edhe vetë femra, absolutisht. Pra unë jam pro. Mirë, po si mendoni ju, ti je pro për ta zgjidhë për ta bërë model, domethënë si zgjidhje këtë abortin, se këtë mendojnë njerëzit që kujtojnë se un thash 150 edhe 150 është shifër fiktive që më erdhi ashtu. Një femër, duhet të them që një shoqëri e cila vërtet i do femrat edhe vërtet kujdeset bën ka politikat e saj që ta edukoj shoqërinë, këtu përfshirë dhe meshkujt, që mos vinë abort. Pra, unë besoj më shumë në një shoqëri të përgjegjshme, e cila e di shumë bukur se çfarë bën. Dhe kur flas për përgjegjshmërinë pasaj, sigurisht që flas për përgjegjshmërinë edhe të një vajze për të gjetur një partner. Do të jetë përgjegjshme, jo të dali kush dali. Qofse ju mendoni që është okay, shkosh me një djalë kotë për fan, për të kaluar 10 minuta, atë e unë nuk besoj që është okej. Ama shumë mirë që të shkosh me një djali cili ty të thotë shumë, beson, te ka i. Edhe ka një mardhënje të shëndechme aty. Aty s'ka problem, e kupton. Funkcionon, s'funkcionon, është histori tjetër. Por ti, në si filles, ke emocionin, ke vën shpirtin tënd, je njeri. Ne nuk kemi kafshë që të bëjmë seks në mënyrë kot fare, do më mekanike. Unë nuk jam për këtë. Të bësh seksi është gjithashtu një fenomen shumë i vështirë, shumë kompleks. Ka shumë njerëz që bëjnë seks sepse shfryjnë aty problemet e veta. Edhe femrat nuk duhet bëhen tabelë qitje njerëzve që kanë stres edhe kanë frustracione. Pra, unë mendoj që një vajzë edukuar nga një familje shumë e mirë, siç janë shumica familje shqiptare, nuk e ka kuptuar sa kam thënë unë.
nuk është nga ajo, ajo që do dali me kusht të dali çdo natë përpara të shkojë. Nuk jemi majmun, e kupton? Pikërisht. Që i zgjidhim gjitha problemet nëpërmjet kësaj. Robert, por ajo çfarë ka qenë kundër argumente ose gjithë reagimi ka, në fakt ka qenë sepse është gjithmonë e shigjetuar femra, pra pse nuk vlen e njëjta edhe për meshkujt. Edhe për meshkujt sigurisht, po unë u kam po kujdes maksimal për femrën. Po tek femra. Unë kam, po, sepse unë kam vajzë vet. Duhet ta kuptoni kështu, çdo baba mendon për vajzën e vet. Edhe nuk dua unë që vajza ime kush të dalë përpara të shkojë. E para, unë nuk dua që të ndodhi kjo që me vajzën time. Pra jam më i kujdesshëm se ç'mendojnë ata. Janë karafila ata që mendojnë ashtu. Po ta them edhe e mbaj përgjegjësinë kësaj, janë njerëz papjekur. Nuk janë njerëz që mendojnë ose gjykojnë. Duhet kur dëgjojmë diçka duhet edhe të mendojmë pak pse u tha. Nuk është ne meshkujt, unë thash, jemi edhe ne pjesë e kësaj loje. Edhe neve duhet të bëjmë pjesë në edukacion, edhe duhet të edukohemi, absolutisht ka nevojë shumë. Në një intervistë precedente unë pata thënë që meshkujt kanë më tepër nevojë për emancipim se vajzat, femrat. Le ta themi kështu, me që tani këto gjinit janë shumëzuar pafund. Nuk vlen më fjala grua femër, sepse ka lloj-lloj hibridesh që po krijohen tani, nuk e di, në shoqëri. Po fokusohemi këtu, me që deklarata e fundit ishte femra meshkuj, se nuk e di, ndoshta pati një problem zëri, nuk po ndëgjohesh, Robert. Thjesht, le mos ta ndërmend temën, por dua shpjegova që, jo, shpjegova që mos të më keq kuptojnë kur them femër. Kjo është e gjitha. Pra thelbi për ta përgjithësuar. Dua ta përgjithësoj, të fuz dhe vajzat aty brenda, sepse pra unë besoj këtë. Juve për të bëj një pyetje direkte kështu. Mendoni ju që është një zgjidhje okay aborti për juve? Si e mendoni ju abortin? Po bëjmë një diskutim, po e them unë mendimin tim për atë çfarë mendoj. Unë mendoj që aborti duhet të ekzistojë në ato raste kur le të themi ka vinë në rrethana të padëshiruara. Në rrethana kur të dy palët nuk e duan asgjë, sepse pastaj shkakton më tepër problem për atë fëmijë që do të vinë në jetë. Por kryesoria që mendoj unë është që të dy palët, si meshkujt, si vajza, duhet të jenë të kujdesshëm që të mos të arrinë aty. Falë Zotit, kemi mjetë mbrojtëse, le të shkojë kush sa të dojë, me cilin të dojë, me sa numra të dojë, por të paktën të marrin masat mbrojtëse që janë të nevojshme në këtë rast dhe mos të arrijnë aty. Se diçka, se diçka. Edhe gjithsej është të ndërtoj marrëdhënie më të shëndetshme me partnerat që i kemi. Po marrëdhënie të shëndetshme me partnerin nuk krijon ti nëse do të zgjedhësh kot për të kaluar kohën. Marrëdhënie me partner ti krijon duke e njohur në proces. Duke e njohur në proces. Edhe prandaj kjo nuk lejon ty të kesh ti pafund numrin, nëse e ke stres numrin, e kupton se njerëzit kanë stres numrin, duhet të jenë clear, duhet të kalojnë kohën. Nuk është për të kaluar kohën. Por thesh par, më falë se nuk ta di emrin, te një gjë. Ardi. Tamam, sakt. Ardi, gëzohem. The diçka shumë të bukur, çfarë? Kur ka një konsensus, kur të dy palët e kanë gjetur të arsyeshme që nuk kanë mundësi ta mbajnë fëmin. Po kush e pyet mashkullin në këtë proces? E ke vënë re? Kur ne fusim aty brenda procese dhe bindje që trupi im, jeta ime, edhe ndërkohë injorojmë atë mashkull me cilin ne kemi ngjizur fëmin. Pra që këtu kuptohet që ka qenë një aventurë e shëmtuar. Kur ti bën, mbetesh ta zënë me një njerëz që ti s'ke as pikë respekti, se do ta nxjerrësh, absolutisht do ta dështosh fëmin. E kuptoni ju tani se pse është e rrezikshme mungesa e formimit edhe e të pasurit, domethënë dije më parë, domethënë ti jesh i edukuar, ti jesh. Kjo është thelbi e asaj që kam thënë unë. Nuk ka rëndësi shifrat. Ka rëndësi se por të deklarata ndonjëherë të bujshme bëjnë akoma më tepër bujë se sa thelbi. Gjithsesi se njerëzit kapen tek kapen pikërisht, kapen te asgjëja. Njerëzit duhet kapen ke gjëra që s'kan kuptim. E heqin shifra. Shifra mund të kisha thënë 1500, mund të kisha thënë 15. Nuk ka shumëci. Edhe po e përsëris, është shumë e rëndësishme që lidhja midis atyre njerëzve të ketë thelb njerëzor, të ketë mendimin brenda, të ketë zemrën brenda, kupton?
Pa, me zemër ti nuk bën dot 700 lidhje në orë. Tani letemi realist, mos bëjmë sikur jemi UFO po vim po zbresim nga Marsi këtu. Normalisht po, po doja të shtoja edhe këtë që edhe në këtë rast se ne nuk e kemi diskutuar, nuk e kemi trajtuar shumë gjërë këtë bisedë për abortin këtu në studio, por doja të shtoja që aborti është shumë në rregull edhe në qoftë se për shembull se ndodh në njërë që edhe vajzat gënjehen nga meshkujt, ua mbushin mendjen, qoftë edhe për një natë kështu. Dhe në këtë rast nga pakujdesia ndodh që mund të mbesh xhan. Dhe në këtë rast vajza ka gjithë drejtën e botës ta bëj atë abortin pa pyetur mashkullin. Sepse ajo mund diete braktisur, ai ndoshta nuk i përgjigjet kontaktit, nuk i përgjigjet thirrjes asaj dhe këtu është në rast ose në raste më të rënda, përdunimi apo raste të tilla të cilat këtu është totalisht e kuptueshme. Po, çar. Unë një gjëmë përshypje edhe në Shqipëri në debate, po edhe tani po më përshypje, që njerëzit ju edhe nuk jeni vëmendshëm. Gjëja e parë që thash, jam shumë pro aborti si zgjidhje për dhënje shans një jete. Absolutisht. Bile nuk jam kundër. Nuk jam që të hiqet kjo gjë, si në Amerikë. Unë nuk e përqafoj këtë, nuk jam aq religjios sa që ta shqipja si zgjidhje morale. Fare, abortit duhet të ekzistojë se janë shumë raste të cilat kanë nevojë vajzat edhe gratë të ndihmohen, e kupton, edhe duhet të jetë aborti. Edhe shqyrë që është. Si me ndoni që shëndrojmë si shqiptarë me këtë temë? Jo, unë the, ja më falë, mbaje më në pytjen. Pa problem. E gjitha ndërhyrja ime është si të ndërtojmë një shoqërinë për gjeshme, mos shkojmë të aborti. Të mos shkojmë të aborti është zgjidhja. Nuk është të shkojmë tek një të aborti si diçka shumë e dhimshme, si eksperiencë e dhimshme. Se nuk është thjesht eksperienca vetë fizike, medikale, e rrezikshme dhe e dhimshme. Është ndërgjegja jote që dëmtohet pak sepse ti po eliminon një jetë. Kupton apo jo, që e ke edhe aq më keq brenda trupit. Mua vet një abort i dikujt tjetër që e njoh më bën përshtypje se shtrondit se ti mash vendimin të vrasësh një jetë. Po kuptojni gjëra kështu. Nuk prandaj, hajde të ndërtojmë shoqërinë, të edukojmë njerëzit, të dyja palët, të kenë kujdes. Kjo është çfarë kam thënë unë gjithkohës. Pra, më falni. Dhe sa i kemi të edukuar njerëzit, sa i kemi ndërgjegjen e pasur me informacione sa i përket kësaj teme në përgjithësi tek shqiptarët. Si e vlerëson? Ne jemi absolutisht të pa edukuar, absolutisht të pa formuar. Jemi shumë prava mbetur dhe një faktor i keq që me dalin e këtyre rrjeteve sociale është të pseudo psikologët e këto seksologët që i shef që mbin si kërpudha dhe japin lloj-lloj mësimesh e po të shohësh janë njerëz pa jetë në kuptimin total të asaj që them, përgjithësi janë edhe mbi 40 vjeç disa herë dhe s'kan ndërtuar barakën e vetë, them unë. S'kan qenë gjendje të krijojnë një marrëdhënie të mirë vetë edhe japin mësime vajzave të reja. Njerëz që mburën për intervise që kanë pas marrëdhënie dy fishta, kanë shku me 3 me 4 veta edhe japin dhe bën dhe seksolog ata. Imagjino ti një vajzë vogël që merr mësime nga një karikaturë e tillë. Pra, çështja e edukimit që thash më parë, duhet bëhet nga njerëz me taban, nga njerëz që kanë studiuar për këtë punë, nga njerëz që në jetë kanë suksesin e vet, sepse edhe në një profesion sado të vogël aty ti je moderator. Do marrësh mësime nga njëri që e ka bërë mirë këtë punë, apo jo? Është e vërtetë apo jo? Apo nga një taksimen? Kush do të thotë këshilla më të mira se si mund të moderohet një emision? Një njëri që ka qenë brillant në televizion, apo një sharlatan në rrugë? Normalisht, një person që ka qenë. Por, unë ndërgjë gjithë personale të se cilit janë personale të se cilit. Se jam në Skype, nuk i kuptoj mirë gjërat. Televizion shqiptar është i mbushur me këshu gjërash, me këshu modelesh. Ne kemi një amplifikim të modeleve të shplara pa kriter. Na mbushën panelet me pothuajse edhe me prostituta nga jetë. Pra, mos u vi keq për këtë që them. Jo, ne s'na vjen keq se janë këto deklaratat tua, po se di, ja është e diskutueshme, jo, pastaj se secili mendon. Jo, po të gjithë po i shikon. Pra, televizioni është armë nukleare, sepse e ke në në dhëm, nuk është mirë të jemi gjithmonë okay politikisht, e kupton, të themi gjëra për të qenë komod.
është mirë të kemi guximin t'i themi gjërat, se një shoqëri që s'ka guxim është një shoqëri e tretë. Patjetër. Prandaj, mos u përpiq ti gjithmonë okay ti, se ti do të jesh gjithmonë okay, po kjo nuk është jo, asgjë tjetër për vetë. Okay, unë mendoja që mendoj vetë, kështu që për radhë. Ja ku të kemi pasur ty që çdo herë që jap për deklarata dhe mendimet pavarësisht paradgjykimeve që kemi shumë të pas nga ato dhe reagimeve. Po, ne pikërisht këtë dëshin ta marrim mendimin tënd dhe anën tënde dhe kur do të kemi një panel pastaj me edhe me të tjerë, besoj do na bashkangjitesh prapë se jo edhe fizikisht këtu. Po pse jo, ju jeni shumë simpatik, shumë mirë, absolutisht. Kjo është ideja që kemi të hapur, t'i themi gjërat. Patjetër. Themi gjërat, edhe gabim, por kur i themi, i themi deri në fund. Është e mirë sepse ndreqim veten edhe ndreqim edhe opinionin e përgjithshëm, sepse dikush gabon, dikush e përmison, edhe arrim në një konkluzion, mëse sigurisht. Nuk duke gabuar ne i bëjmë gjëra të bukura. Patjetër. Pa gabime s'ka avancime. Mirë, Robert, ne do donim shumë ta vazhdonim këtë intervistë sepse po na shkonte mirë, por për shkak limitit kohës besoj na kupton në këtë rast. Falenderojm shumë që pranove dhe ishte shumë mirë. Faleminderit shumë. Mirë, qofshim. Qofshim mirë.